Po, fatke si ne i shprejmë keqardhjet se çka ka ndodhur me policin për kaq rreshtirin e suspenduar nga ana e drejtorisë së policisë, sepse një suspendim i tillë në afat prej 3 ditëve është suspendim i pa drejt, kundër ligjor dhe shkel të drejtë të drejtë njëriut. Duke marrë parasysh se edhe këshilli i drejtrave të njëriut ka reaguar se gjykata dhe instanca gjyqësore dhe administrative nuk duhet bindë pre e ndikimeve publike dhe nuk duhet të aplikohet standardet e dy fishta, konsideroj se masa e suspendimit të këtij polici është shkelje të lirive të drejtat njëriut dhe shkel ligjet dhe kontestet në punë. Ne këtu e kemi autorizim të cilin na ka deleguar neve rreshtiri. Ne gjatë ditës në vijim do të parashtrojmë ankesën dhe do të shtirim mjetet e procedurave gjyqësore që çështën ta drejtojmë me padinë në gjykatë, sepse konsiderojmë se rreshtiri ditën e protestës ku policia konstaton se u bë shkelje e rëndë e detyrës së policisë sepse nuk ka mbarvojtur mirë organizimin e protestës, këtu kemi fakte që ne e demantojmë, ashtu më tepër kur kemi edhe tani edhe një vendim të suspendimit të policisë sepse vendimi është të themi ka të meta esencial, nuk ka fakt, nuk ka prova dhe nuk e arsyeton sepse ka bërë shkelje të rëndë detyrës së policisë, derisa ne këtë vendim do ta apelojmë dhe demantin do ta bëjmë në gjykatë sepse polici gjithmonë duhet ditur se ka qenë në detyra të punës, ka qenë në vit të frontit me gordonin e policisë, të cilën e kanë me aq sa kanë mundur e kanë respektuar planin e veprimit dhe eskalimi i situatës ka ndodhur në spontanitet që nuk që mund të them që nuk ka qenë ekskluzivisht bara e rreshtirit në fjalë që ai të suspendohet, sepse duhet të ditur edhe fakti se Këshilli për Mbrojtjen e Lirive të Drejtave të Njeriut ka reaguar edhe në kuptim që derisa gazetarët në Mitrovicën e Veriut sulmohen dhe atje asnjë polic nuk është suspenduar këtu tani me një sulm të një gazetarit të cilin ne dënojmë, por nuk është fajtor ekskluzivisht këtu polici rreshtiri, tani të suspendohet dhe të shqiptohet një masë e rëndë, kjo konsiderojmë është shkelje e rëndë dhe aplikimi standardit dyfish, gjë që do ta apelojmë këtë edhe në tek institucione avokatit publik, që avokati publik besojmë që këtë vendim do ta anulojë dhe do të konstatojë shkelje se çka kanë bërë organet publike.